Partia Demokratike në një dokument prej 31 faqesh ka detajuar opinionin e saj mbi ligjin për strukturën e posaçme antikorrupsion. Ekspertët demokratë kundërshtojnë rolin e inspektoriatit të lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive dhe drejtorisë sigurisë së informacionit të klasifikuar në përzgjedhjen dhe emërimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve të gjykatave dhe prokurorive të posaçme, duke i vlerësuar si institucione të politizuara ndaj ofrojnë të zgjidhje. Për gjyqtarët dhe prokurorët nga Komisioni Posaçëm i Kualifikimit në kuadër të procesit të rivlerësimit deri në një periudhë 4 vite nga hyrja në fuqi e ligjit. Nëse kandidati kalon apo ka kaluar me sukses procesin e rivlerësimit, atëherë ai konsiderohet se plotëson parakushtin e sigurisë të parashikuar nga kushtetuta dhe ligji. Për nëpunësit civil, gjyqësor të gjykatave të posaçme, punonjësit e strukturës posaçme antikorrupsion, SPAK, hetuesit e njësisë posaçme dhe punonjësit e tjerë të këtyre strukturave nga një komision ad-hoc të përbërë nga 3 anëtarë, 2 prokurorë të SPAK-ut dhe një gjyqtar i gjykatave të posaçme të zgjedhur me short, deri në një periudhë 2 vjeçare. Ai sa është edhe periudha e vëzhgimit aktiv të procesit të rekrutimit nga Komisioni i Pavarur i Rivlerësimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Pas periudhës tranzitore, respektivisht 4 dhe 2 vjeçare, verifikimi i parakushteve për të gjitha kategoritë e zyrtarëve duhet bëhet nga një komision ad-hoc i përbërë nga 5 anëtarë. Janë dhe 6 çështje të tjera që demokratët amendojnë në ligjin për strukturën e posaçme antikorrupsion. Ekspertët demokratë argumentojnë se projektligji parashikon që në përbërje të njësisë së posaçme hetimore të ketë shërbime të policisë gjyqësore, të cilët emërohen nga policia e shtetit dhe organet e tjera të pushtetit ekzekutiv. Kjo sipas tyre bie ndesh me varësinë ekskluzive që kushtetuta i ka njohur njësisë së posaçme hetimore, vetëm nga prokuroria e posaçme. Gjithashtu, ekspertët e Selis Blu theksojnë se kriteret e emërimit të drejtorit të njësisë së posaçme hetimore nuk garantojnë standardet e një konkurimi të lirë, ndërsa nuk përjashtohen prokurorët dhe gjyqtarët e komunizmit.